10 gjallesat më të vjetra në Tokë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Nga trëndafili 1200 vjeçar, sfungjerët e detit 15.000 vjeçar, të pyllit e 10.000 vjeçar, këto janë 10 gjallesat endemike më të vjetra dhe më unike në Tokë. 10. Zogu i egër, Iston, rreth 70 vjeçar. Iston, zogu më i vjetër i konfirmuar në botë, është të paktën 70 vjeç. Mendohet se ky shpend i llojit albatros ka kryer më shumë se 3 milion milje fluturime, 6 herë më shumë se rruga vajtje ardhje nga toka në hënë, si dhe i ka mbijetuar një tsunami të fuqishëm. Iston ndodhet sot në skajin verior të arkipelagut të Hawaii. 9. Breshka Jonathan, 190 vjeçar. Jonathan, banori më i dashur i Shën Helenës, një ishull i vogël në Atlantikun e Jugut, lindi rreth vitit 1832, 5 vjet përpara kurorëzimit të mbretëreshës Viktoria. Giganti i butë zvaranit e ka origjinën nga ishujt Seychelles në Oqeanin Indian, por u dërgua në Atlantik si një dhuratë për guvernatorin e Shën Helenës në vitin 1882. Që atëherë, Jonathan endet në rezidencën e guvernatorit së bashku me breshka të tjera gjigante dhe mysafir të shumë. 8. Trëndafili që lulëzon, për afërsisht 1200 vjeçar. I njohur si trëndafili i mijë vjeçarit, një kaçub e lartë trëndafili në Gjermani, mendohet se është mbjell në vitin 815. Kjo bim ndodhet pranë katedrales katolike kushtuar Shën Maris në Hildesheim, një fshat i bukur mesjetar i shquar për kishat e tij të lashta. Përveç bukurisë dhe vjetërsisë, trëndafili njihet për historinë e veçantë pasi i rezistoi bombardimeve të luftës së dytë botërore, të cilat e kthyen katedralen në gërmadha. Mirë po trëndafili, një rosa canina mbjetoj, vazhdoj të lullëzonte, dhe tani rritet më shumë se 30 metra pranë kishës së restauruar. 7. Pema 2300 vjeçare. Pema e fikut nën të cilën qëndroj si dhartha Gautama në Indi, është zhdukur prej kohësh, por një degë e këputur prej kësaj peme dhe e mbjell nga një besimtar në Sri Lanka, rreth vitit 250 p.s., rritet sot si një nga pemet më të shenjta nga bota budiste. Jaja Sri Mahabodhi, ficus religiosa, ka mirëpritur pelegrin nga e gjithë bota që e vizitojnë atë, veçanërisht në ditët e hënës së plodhë. Pema ndodhet në kopshtet Mahamevnaa në Anuradhapura, Sri Lanka. 6. Ulliri 2500 vjeçar. Rreth 2000 ose 3000 vite më parë, përpara ngritjes së Greqisë klasike, në ishullin mesdhetar të Kretës, mbyll një pemë ulliri që edhe sot prodhon sasi të mëdha ullinjsh. Një muze që nxjerr në pah teknikat tradicionale të vjeljes së ullirit të Kretës u hap pranë kësaj peme. Kreta dikur ishte selia e qytetërimit Minoan, i cili lulëzoi në antikitet nga tregtia e vajit të ullirit. 5. Bima e egër, për afërsisht 3000 vjeçare. Jareta ose lareta, disa njolla të gjelbra që i ngjajnë gurve të mbuluar me mysh, në fakt janë shkure me lule që i bëjnë ball në mënyrë perfekte, kushteve të lartësisë së maleve të Andeve në Peru, Bolivi, Kilin Verior dhe Argentinën perëndimore. Për shkak të ritmit të tyre të ngadalt të rritjes, shkuret më të mëdha mendohet të jenë rreth 3000 vjet të vjetra. Duke pasur parasysh dendësinë e tyre, një kaçub e tillë mund të mbajë lehtësisht peshën e një njeriu. Jareta është përdorur shpesh si lëndë djegëse, por për fat të mirë, qeveritë e Amerikës së Jugut janë mbledhur për të mbrojtur specjet e rrezikuara. 4. Pisha 5000 vjeçare. Methusela, një pishë halore në malet e Kalifornisë, mendohet se është e vjetër rreth 5000 vjet, duke e bërë atë organizmin e gjallë të paklonuar më të vjetër në Tokë. I emëruar si pas një figure të dhjatës së vjetër, vendodhja e sakt e Pinus Longaeva mbetet një sekret shkencor, por ju mund të endeni pranë bashkëmoshatarve të ti të lash, disa prej të cilve mund të jenë edhe më të vjetër, ndoshta shumë më të vjetra edhe se piramidat egjiptiane. 3. Sfungjerët e detit, 15.000 vjeçar. Sfungjerët e vulkanit të Antarktidës, Anocitalus Jobini, ngjasojnë me disa vulkane në miniaturë dhe mosha e tyre vlerësohet duke u bazuar në madhësinë fizike të sfungjerëve të cilët rriten shumë pak çdo vit. Ata qëndrojnë në thellësi së bashku me krijesa të tjera të çuditshme, si krimba të egër që jetojnë brenda sfungjerëve, si dhe tufa me yje deti. Vetëm zhytësit profesionist mund ta eksplorojnë këtë botë përballore në New York. 2. Pyllit 80.000 vjeçar.
një pylli përbër nga më shumë se 50.000 pemë, por që kanë një sistem të vetëm rënjor, duke u konsideruar një organizëm I vetëm, vlerësohet të jetë gati 80.000 vjeçar. Kjo koloni mbulon më shumë se 100 hektar. Një pylli I Dhjetit, për afërsisht 200.000 vjeçar. Si pas studimeve genetike, një livadh me barë në nujor në Spanjë, renditet si organizmi më I vjetër I njohur në Tokë. Posidonia oceanica, I njohur si bari I Neptunit, është një lloj endemik në detin mezdhe dhe mendohet se është 200.000 vjet I vjetër.